Shumë falenderit. Allurës basketbolit ka qenë ky një edicion historik për Trepçën, kurse krejt në fund dëshiroj të uroj edhe bashkimin, skuadrën nën kampione e cila ka bërë një riorganizim të ngjashëm si kurse Trepça para 4 viteve, dhe si vjetë ka qenë rivali e niveluar me Trepçën, duke dhënë hiershi basketbolit kosovar, dhe definitivisht e ka kthyer atë famën të cilën klubi më i vjetër në vendin ton e ka. Gjithashtu, krejt komplimentet shkojnë edhe për Sigal Prishtinën e Pen, sidomos për vllaznimin i cili si vjet ishte skuadra e cila fitoi simpatit, lirësh mund të theme, më të mëdha të zemrat e mbar opinionit kosovar, dhe Golden Eagle Yllin mos ta harrojmë. Urojmë edhe debutuesën Borën që vazhdon të jetë pjesë e elitës së basketbollit kosovare, gjithashtu ka premtuar edhe një organizim edhe më të fuqishëm, kurse na vjen keq për skuadrën simpatike, cilën realisht e kemi dashur dhe respektuar gjithë skuadrën e Prizrenit, të cilët pas 7 viteve tashmë janë larguar nga Superliga. Proton Cable Prizrenit i dëshirojmë rikthim sa më shpejt në Superligë. Po, krejt në fund, urojmë edhe qytetin e Rahovecit për rikthim në elitë dhe na gëzon fakti se në këtë edicion, pra edicionin e arshëm, përsëri do të jemi në palestrën më të bukur në vendin tonë në Mejzari Isma, për ta përcjell tash skuadrën e Grapelandit, antarën e re të Superligës. Kurse tash në vazhdim